Trupat e NATO-s të dislokuara në krahas e Elbasanit nuk do të udhëtojnë për në Kosovë. Ata do të vazhdojnë përfundimin e projekteve të nisura në aspektin humanitar. Sipas vetëborimeve të forcave të NATO-s brenda qytetit ushtarake, pranohet që trupat e dislokuara aty do të vazhdojnë misionin e nisur për një kohë të pacaktuar. Jan kolegët e tyre ushtarak të vendosur në Maqedoni, kryesisht trupa gjenier, zbuluës dhe çminues që janë nisur për në Kosovë. Me vendosjen e trupave të NATO-s në Kosovë, kur diçka do jetë normalizuar, atëherë forcat e NATO-s të vendosura në qytetin e Krasës do të vazhdojnë përsëri misionin humanitar në përcjellin të ardhurve kosovar drejtatve të tyre. Transportin do ta realizojmë me çdo mundim, flet njëri prej ushtarakve, me makinat tona, me tren, por dhe me helikopter. Ne jemi të gatshëm të përmbushim me sukses detyrën e ndarkuar sapo të na telefonojë komanda jonë që do të vendoset në Kosovë. Tani këto trupa janë duke vazhduar normalisht punën në gatishmëri të plotë. Misionin humanitar trupat e NATO-s në krahas Elbasanit do ta shtrijnë në gjithë zonën jugore të Shqipërisë.